shkruan së gol Pepushaj. Edi Rama është në derë të burgut. Spaku ka hapur hetimet për dosjen më të tmerrshme në historinë tonë për të mbyllur një remir orekse të mafias që i bën presion drejtësisë përmes njohjeve e lidhjeve ndërpersonale me qeveritë perëndimore dhe strukturat e zbulimeve të huaja. Sido ishte dhe është dita e gjykimit po vjen. Kur i shefi i FBI-s Charles McGonigal tradhton Amerikën çfarë të ka thyo Edi. Krimi i organizuar edhe në shtatin e shenjtë u zhvirgjërua. Episodeve me intriga nuk u pritet shiriti i inaugurimit kur më, nga cili do ka zinxhirët e drejtësisë në qafë, edhe pse përmes sopëzimit përgjegjësive dhe befasive të spërkatura me parfume ende shtrihen shina në fushë të minuar. Edi Rama është bomba që do të rëndisë themelet e mafias. FBI është për të fikur zjarret e veta, jo fitilin e tradhtisë së Edi Ramës, apo për të ndihmuar në ruajtjen e rrjetit të tij për operacione të rrezikshme në shërbim të korrupsionit dhe terrorit mbi shqiptarët që përdit brektisin vendin. Kontaktet dhe bashkëpunimi Edi Ramës me McGonigal dhe shumë të tjerë nuk tjetërson dot vendosmërinë e republikanëve në shtëpinë e Bardh. Për informacionet e tmerrshme të dosjes kriminale dhe hetimit në nivelin më të ashpër në gjuetinë e peshqve të ndënjtë të Ballkanit, Rama u tradhtua nga e shkuara. Sot është ai lepur i pyllit tropikal që shpërndan ca karrota për klanet mafioze, patronazhistët që ka strehuar në ambasadën amerikane dhe opozitën shqiptare që e ka vënë rresht drejt humbjeve për ta përdorur pushtetin si kast anti-amerikane. Me paratë e krimit në lavazhet me breshur nuk i fshet dot gungat në kokë. Gjuajtja aq lart bablokut sa i shefi i FBI-s McGonigal në rënien e vet spektakolare na ofron sekuenca të një aksioni historik, kur çdo pyetje për korrupsion me kryeministrin e Shqipërisë dhe lidhje e ngushta kriminale i përgjigjet shkurt po. Tërheqja pase McGonigal dhe ecja Edi Ramës para se të jenë rrugë janë humner. Ramos i kanë rëshqitur këmbët mbi procedurat e pasigurisë. Misioni i tij ka fund të zi, procesi nuk është përrall, por hetimi thelluar që do të mbyll gropat e thella të korrupsionit në Ballkan më gjerë. Edhe në mbyllje të shkrimit në përkujdesje të përkushtimit duam t'i besojmë mendimit. I jenë kot keqja o figur, FBI që të ka ty, bëju gati për burg, Edi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.